Jeni me emisionin në mëngjesit në këtë ditë të ftoftë. Kush kish mendu që me 2 tetor kemi pas kaq ftoftë që kush dashtën me temperatura një shifrore, tashmë në disa vende të Kosovës veç e ka ra borë. Edhe më ram ndoket kur ja filloi shiu, edhe në Prishtinë duke që nuk ishin kështu riga thjeshta të shiut, po ishin të kombinuar pak me borë se fluturoheshin pak në mënyrë tjetër, jo kështu zbishin drejt prej naltit. Më kujdu tash ajo Barceleta që pyet dikush thotë pse bjen shiu, dhe thotë pse nuk ka shkollë me zbrit. Që ata bjen. Po kish ra borë në Prevalla, po? Në Brezovic. Në Brezovic. Sigurisht. Po besoj edhe në plotëvishte të tjera, veç se... Se në krejt Kosovën është duke ra shi momentalisht, ose borë ka të reshëra. E në krejt Kosovën janë të rritë edhe çmimet. Fatkeqësisht janë të rritë çmimet. Inflacioni është një, ka plot thënie edhe gjatë historisë që inflacioni është një fakt cilët s'mundemi ik, po veç mundemi me provu me e kontrollu pak që mos me qenë aq i lartë, se inflacion ka me pas gjithmonë, edhe ka momentalisht. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. A mujt? A pa të lovi rrugës? Nga pak. Nga pak, po më duket njerëz të pak i kanë lënë punë për ma vonë, se pak ftoft ju ka duket. Sigurisht. Ata që s'kan pas me fillu punën herët, e ndoshta disa për tyre dhe janë të na këshyrt neve në emision. Flitet për inflacionin shpesh, menjerë në vitin 2022, kur ja filloi lufta në Ukrainë, pat inflacion të madh, gjithandej anën banë botës se si të rritet çmimi i naftës dhe i gasit, me një rritën e çmimeve tjera se ndikon në transport, edhe luftrat edhe gjitha këto, po inflacioni po më duket ende është në nivele më të larta se që është normale, apo jo? Po është e vërtetë me fillimin e luftës në Ukrainë u kriju një inflacion ndërkombëtar. Faktikisht edhe shtetet që edhe ekonomitë që i kanë ndërvarur edhe që kanë importuar, dhe me thënë gazra, derivate, produkte strategjike tjera, faktikisht i kanë importuar. Me importimin e modët strategjike i kanë importuar inflacionin së reflektuar në nivel ndërkombëtar. Mirë po tek ne, se ekonomia e vogël e ndërvarur, ma shumë nga importi, faktikisht e kena importu për pas produkteve strategjike, e kena importu edhe inflacionin, mirë po tek ne është ma ndishme, sepse në ekonomi jemi status në zhvillim, ju e zhvilluar, edhe jemi të varur nga ekonomitë e rajonit, rajonale, dhe ekonomitë e Bashkimit Evropian. Të thonë që është arsyeja. Po. Në çfarë nivele kemi inflacionin? Gjithashtu me pastaj ka ndikuar edhe ngritja e çmimit të energjisë elektrike, kuptohet. Edhe në këtë vetë fatkeqësisht, për shembull qershor 16.1% që ka ndikuar, ka vërtetuar edhe zinxhirin furnizorës. Sa përket pyetjes se çfarë niveli, për shembull dhëna statistikore për këtë gusht, me krahasu me gushtin e vitit kaluar në 4.5%, domethënë inflacioni është më i lartë, është domethënë si çdo herë, e kjo e vërteson jetën, sigurisht, e vërteson te kategoritë që me tyra tolte, domethënë tek produktet jo elastike, te produktet e domosdoshme, tek ne është një dukuri tjetër shqetësuese, sepse inflacion ka dhe ngritje e çmimit ka vetëm te produktet e domosdoshme, produktet bazike jetësore, ndërsa produktet jo bazike, jo jetësore nuk kanë çmime të larta, për shembull. Produktet bazike jetësore kuptohet janë mishi, yndyrnat, qumshti, djathnat, mjalti, kafja, çaji dhe produktet elementare, domethënë, e faktikisht edhe mungesa e institucioneve që 7 muaj e ka bërë vetën, sepse ekonomia duhet të jetë e komplekse edhe sipas literaturës së teorive ekonomike edhe praktike, ekonomia duhet të jetë në kontrollin e shtetit, faktikisht. Aty ku ka përkatësim shteti duhet ndërhyj, domethënë mos me dal jashtë shtratit vetë, sikur tek ne që s'ka institucione ka dal jashtë shtratit vetë edhe faktikisht ka shpenzime enorm, ka inflacion për çdo muaj, domethënë ngritje të inflacionit nuk vepron kush, sepse mungesa e formimit të parlamentit dhe të qeverisë faktikisht mungon llogaridhënia, mungon mbikëqyrja, mungon monitorimi, mungon kontrolli, domethënë edhe mekanizmat zbatues mungojnë sigurisht.
Po, për shembull, vitin e kaluar ose të paktën sidomos prej kohës së pandemisë, kemi pas situata ku qeveria e cila tashmë është qeverinë e detyrë ka jap subvencione të ndryshme. Për në fakt lehtësime të ndryshme të cilat prej ekonomistëve ose të paktën edhe prej partive të tjera opozitare është pasi diçka e keqe sepse veç ka ndiku në rritjen akoma më të madhe të inflacionit, sado që ajo ndihmë është jo për me e zbut vështërsitë e qytetarëve. Tashmë, cila është rruga e duhur? Ndikimi drejt për drejt në këto biznese, në këto kategori të cilat ju i përmendet në gjërat elementare esenciale për mirëqenien e secilit qytetar, apo subvencionimin këto lloj forma që deri diku me jap lehtësim, po jo zgjidhja afatgjatë? Subvencioni si ka thënë qeveria ka qenë mirë se ardhën atë kohë, mirë po ka qenë në afat shkurtë, nuk e zgjidhen problem në aspektin e kohor afat mesëm dhe afat gjatë. Mirë po duhet të kesh politika më të avancuar në këtë rast, sidomos si faktor ky që ka ndikuar ngritja e çmimit të energjisë elektrike, faktikisht që ende pa fillu data faktikisht edhe kënë ngritë çmimet e në gjitha marketet domosdoshme, ndërsa është zvoglu fuqia blerësa, apo është rëzu fuqia blerësa, ndërsa pagët nuk mund të ndjekin faktikisht inflacioni. Inflacioni është më i shpejt, më i madh se sa pagët. Po thënë bie standardi i bjen. Po, edhe bjen standardi, kuptohet edhe pagët në disa vite ngritin, qoftë sektorin privat, qoftë sektorin publik, edhe në këtë rast do duhet, nëse ka inflacion, do duhet edhe pagët do të ngritin, sepse në varën gjitha kategoritë janë, do të thonë që përsuar. Mirë, po ma të rreziku në kuptohet janë kategoritë me mbështetjes sociale edhe kategoritë pensionale, mirë po edhe ato kategoritë që punësuar sektorin privat dhe sektor publik, edhe ato se kosta e jetës është shumë e lartë. Çmimet janë, unë e kom se disa herë sikur në Gjermani, po janë më të larta tash se në Gjermani. Me fakte të argumentuar që familjarët gjithë kemi, që janë më të larta se në Gjermani. Kjo është e papërballueshme. Tash në Gjermani më herët para 2 muajve mos gabofsha kanë miratu për pagën minimale 2.000 euro. Domethënë paga minimale është minimumi të ekzistencës. Se paga minimale mesatare dhe paga maksimale kështu. Kështu që tek ne paga minimale dihet 350 euro, më vogël është edhe në rajon edhe e çmimet më të larta janë në rajon faktikisht. Edhe 70-80%. Shqipëria e ka më të larta se na. Më varet në disa kohë. Në supermarkete këto bazike ka shumë më të larta. Shqipëria e ka edhe naftën. Bruto produktin e ka shumë më të madh se Po, Kosova. prodhimin e ka më të madh. Edhe faktikisht Shqipëria është integruar në mekanizma evropian, edhe ekonomi më të madhe ka, edhe turizmi jashtëzakonisht e ka të zhvilluar, është duke zhvilluar për gjithë ditë më shumë. Për shembull, më herët ka qenë në Shqipëri mbi 20 miliardë euro bruto produkt, ndërsa Kosovë 10 miliardë euro. Po. Tash nuk krahasohet, për shembull, gjitha elementet nuk krahasohet. Në Shqipëri në Shqipëri për shkak verës, për shembull, për shkak sezonit sigurisht që ngrit, për shkak se vend 400 km ka vi bregdetare edhe i ngritën edhe çmimet, është normale kjo. Kjo është edhe efekti i çmimi i naftës është më i lartë në Shqipëri edhe është një nga faktorët. Edhe në zonat rurale edhe në zonat të thonë që nuk janë në bregdet ose që janë turistike në Shqipëri, me produktet bazike, shporta e konsumatorit kushton shumë më shtrejt në gjitha vendet e rajonit. Mirë, po tek ne për shembull naftë, derivatet janë liruar, tek ne nuk kanë ndikuar më liruar çmimet. Dhe me thënë që është një nga faktor, për nuk është faktor kryesor, po... Për strejtim është faktor, për lirim jo. Ka qenë dashtë më reflektuar tek ne, që të ullet çmim mirë, po do duhet këtë politika çmimeve mbështetëse, duhet për shembull pagët, do duhet kur ka inflacion do duhet subvencionuar nga shteti, duhet indeksohen nga shteti, qoftë
qoftë në sektorin privat o në sektorin publik, në mënyrë që me përballu jetën qytetarët, ekonomitë familjare dhe konsumatorë. Ndështa forma që shohim ne edhe ju si ekonomist akoma më tepër me analizat e përgjithshme dhe me formën se qysh funksionon ekonomia, e dini më qartë, mirë po në anën tjetër e kemi një popull i cili hesht përballë të gjitha këtyre situatave. Kemi një popull i cili në pikën e zëmë për shtritimin e energjisë elektrike, nuk del me kërku të drejtën e saj, sado që edhe në atë kohë kemi pas edhe vazhdon të jetë situata e njëjtë me qeverin, një qeverin në detyrë dhe jo një shtet me institucione cilat kanë legitimitet të plot. Mirë po në përgjithësi me gjitha shtrenjtimet jemi popull që i diskutojmë në tryeza familjare, në kafene, mirë po as një hap më tepër. Tashmë, qysh dojmë me gjithë një Arsyeja është se populli është i politizuar çdo të porët jetës, dhe me thënë dominon tek ne politika të çdo individ dhe çdo kategori fatkeqësisht, do duhet dominante logjika ekonomike dhe ekonomia do duhet dominante, jo politika, e për atë arsye edhe politika ka është dominu përpara agjendës ekonomike. Momente kur dominon agenda ekonomike para agendës politike, mirën çdo individ, çdo kategori, çdo familje mirët me ekonomi, po jo me politik. Mirë po në këtë rast ne jemi ata që mund me ndryshu vetë gjendën, ne duhet me kontribu, sidomos edhe mediat po kontribuojnë, po do duhet kontribuojnë më shumë me debate ekonomike, profesionale, me dhonat statistikore, po sigurisht jenë të imponuar. Për shembull çdo mbrëmje ka veç debate politike, nuk jam kundër debate politike, mirë, po do duhet këtë debate, s'po do me sugjeru kështu mirë, po flas në aspektin ekonomik, më shumë do duhet këtë debate ekonomike në mënyrë që të vedisohen edhe do duhet këtë shoqëria, shteti, do duhet këtë prioritet ekonominë, jo vetëm në fushata politike, sepse ekonomia është ajo që ngrit mirëqenien ekonomike, sociale, standardin, edhe çdo individi, çdo familje, po edhe çdo popull për shembull. Asnjë qeveri ideja është katër prioritetet që i ka duhet mi pas, nuk ka pas prioritet ekonomia për shembull. Në disa sektor ndoshta ka pas të ekonomisë, po ato në kodrat e ekonomisë për shembull. Në këtë rast do duhet këtë politika të qarta, për shembull me marrë masën ndaj inflacionit, ndaj çmimeve, do duhet këtë politika të çmimeve. Unë kam qenë lidhëtare, jo me lidhëtare, që me ligj këto duhet të rregullohet, me përgatitur një ligj profesional për çmimet tavana, çmimet dyshimi, ashtu siç është në çdo ekonomi të vendeve të zhvilluar, sepse llogaritë mos të kesh në Gjermani apo Zvicër apo çdo ekonomi të zhvilluar, nëse nuk kishin çert këto të rregulluar me ligj çka ish bë aty. Që është ekonomia shumë e zhvilluar. Jo këtu për shembull rrjeti i marketit caktojnë çmimet ashtu si mënyrë të msheft, është autoriteti i konkurrencës, po autoriteti i konkurrencës do duhet të fuqizohet, mbështetet më shumë nga qeveria. Qoftë në aspektin kadrovik, kushtet punës në gjitha aspekte me kapacitete të reja, pastaj administratat tatimore, gjithashtu gjithë sektorët e ekonomisë, inspektoriati i tregit apo ministrijet, të cilat më shumë duhet këtë punësuar, më shumë duhet dalin në teren, më shumë duhet zbatuar ligje, shumë aspekte të tjera. Dhe me thënë, tregost makroekonomik në Kosovë janë të përkeqësuar, në gjitha aspektet në forme, të duhet përmirësuar tregost makroekonomik, që e përbën edhe bruto produktin vendor, dhe me thënë, tek ne ndikon më shumë faktikisht çmimet, inflacionet e produktet elementare bazike, se shtylla kryesore është tek ne, është çimvar, zhvillimi ekonomik është konsumi. Po të jesh ekonomia zhvilluar, do të ishte shëmbuar nga investimet, për shembull strategjike, sektor strategjik, mirë po tek ne, dhe me thënë shtylla parë, themelore është çimvar, zhvillimi ekonomik është konsumi, edhe momentin ka inflacion, ka ngritje çmim, bie fuqia blerëse, faktikisht edhe reflektohet gjitha aspektet në mënyrë zinxhirore. Sa i përket autoritetit të konkurrencës, është institucion që duhet mu marrë me mos milon që e përmende vendosjen e çmimeve. Në disa produkte marketet mund me vendosë çmime çfarë dojnë, po ideja është që zguxojnë mu marrë vesh mes veti
që mi rritë çmimet së bashku dhe në mënyrë të koordinuar se i bjen që dëmtojnë konsumatorin, për çfarë arsye ekziston edhe autoriteti i konkurrencës apo jo. Po. Na e patëm një rast tash qerdhet, kopshtet që bile edhe po më duket çash jo aktiv autoriteti i konkurrencës që e patëm një lajmërim për prindër të një qerdhe private, që dhe që çmimi prej prej një shtatorit do të jetë kaq, do të thonë do të rritet. Ky është vendim i marrën në bashkëpunim me të gjitha qerdhet tjera private. Do të thonë ata e pranojshin në vendim edhe pranojshin që po e shkelin ligjin, pe mos njohurisë normalisht se ta kishin ditë që s'është e lejuar që mu marrë vesh këtë qerdhet private me rrit çmimin, nuk e kishin bo ato, po s'po di sa ka vepruar autoriteti i konkurrencës në atë aspekt, po për mi informu shikues nuk kanë drejt një industri me vendosë së bashku me i rrit çmimit, apo jo? Është monopol. Ajo është monopol. Hapta s'ka dalë, për shembull, mbi si përfaqe është monopol. Po. Faktikisht çmimet formohen në treg. Se edhe furat e kanë bërë njëjtën gjë, dhe furat patëm vendosë për 10 cent gjitha me rrit bukën, edhe ajo ka qenë aty pa të reaguar autoriteti i konkurrencës. Çmimet formohen, dhe me thënë, përmes dy faktorë, mbas ofertës dhe kërkesës, krijohet çmimi i ekuilibruar. Po. Dhe me thënë kuadër, ato janë çmimet tregut. Në momentin kur nuk formohen mbas ofertës dhe kërkesës, i cakton për shembull një rrjet i marketëve ose X një biznes i madh, ka monopol, faktikisht ato nuk janë çmime tregut. Ato janë çmime mbi tregun dhe vështirësojnë aty do duhet veprojë autoriteti i konkurrencës dhe institucionet përgjithësi. Sa aty veç kemi të bëjmë me kartel. Aty përkeson situatën e tregut, jetën e qytetarit, ekonominë familjare, edhe dhe me thënë jetën e konsumatorit në gjitha aspektet dhe reflektohet në formë zinxhirore edhe vështirëson zinxhirin furnizor, dhe me thënë çmimeve elementare bazike jetësore që mbahet çdo kategori e qytetarit. A jemi optimist për këta 3 muajt e fundit të 2025-s? Shpresojmë që jemi optimist, po nuk jam qaq optimist sepse është në bazë informatëve. Shpresoj që mos është e vërtet, mirë, po prapse do të ketë ngritje në 10 orë çmimet e energjisë elektrike, sepse është problemi pa zgjidhur, dhe me thënë energjetika në Kosovë, edhe momentin edhe atë bashkë jem sezon dimrit, edhe momentin ku ka ngritje çmimet e energjisë elektrike, automatikisht do të ketë ngritje prapë çmimeve. Edhe derisa është për çdo muaj është ngritje inflacioni. Nuk është duke ndalur, veç të rrit më shumë. Atëherë, sepse edhe mungesa e institucioneve përgjegjëse reflektohet që në ekonomi ku del për shtetit vetë duhet me shteti me intervenu. Kjo është drejt me nëse ki logjike ekonomike, ki kapacitete, din me punu, mund me punu mbrana ligjit çdo gjë, për shembull. Nuk ka sikur ekonomia centraliste që aparati shtetëror, qendror i planifikon sa më prodhu, çka më prodhu. Këtu është shumë e mirë ekonomia lirë e tregut, për shembull, çdo individ është i lirë me bazë ideve, projekte nëse ka, me zhvilluar bizneset, me qenë sipërmarrës, me pas koncepte, me bashkëpunuje i hapë mirë, po aty ku të shkilet, domethënë ligjet edhe normat dhe rrezikon thjesht shëndetin ekonomik, faktikisht do duhet veprojë dikush aty. Bas ligjeve kuptohet aty. Sepse çdo funksionon në këtë botë, faktikisht. Tek ne do duhet të integrohu më shumë, për shembull, vendet e Bashkimit Evropian, sidomos më shumë edhe jemi duke integruar mirë, po aty ka standarde caktuara, ka mirë, po nëse integrohem në aspektin ekonomik dhe në aspektin politike, vetë shkon ajo, sepse ligjet ekonomike janë më të fortë se ligjet politike. Po tek ne ende nuk e kena kuptuar, në përgjithësi po flas, po them ne 3 ose këta, mirë, po në përgjithësi të kundërtën, se ku më herë për shembull mirë çdo kush me politikë është militant i një partie ose nuk e këshon mirëqenien ekonomike, sociale apo sipas logjikës ekonomike, apo sepse i vështirësohet për çdo ditë më shumë edhe flajm gjumë nuk mënyrë demokratike, pse mos me protestu, pse mos me ngrit zonën për shembull për ngritje të çmimit të energjisë elektrike, për shembull ka pas vetëm 100 veta sa këndal aty për shembull. Jo, jemi konë njerë më duket një 200-300, po prapë pak.
200-300, s'kan efekt ata. Po. Ata i përgëzojnë për shkak se këto janë çështje ekonomike, jo çështje politike, mirë po do duhet mirë pasore, pse jo me ngrezonin edhe Po m'duket me ngret edhe vedin edhe tek Po m'duket këtë organizatorët ma profesionist protestave i ka vetë vendosja, e tash ata mas janë qeverisë po ka mu protesta, se ata kanë qenë profesionist në organizim të protestave, këta tjerë të spodin me organizu. Qashtu po m'duket. Mirë, po shpresojmë që të reflektojnë si shoqëri në këtë aspekt edhe mirë me çështjet më të rëndësishme në aspekt. Shpresojmë, do më thonë që ndalet inflacioni në anën banë, do më thonë edhe rajonit, edhe ndërkombëtarisht, se jemi të ndikuar shumë që përmend edhe në fillim që jemi një ekonomi e ndikuar shumë nga bota për rreth, pasi që nuk prodhojmë shumë, importojmë shumë, kështu që shpresojmë që ndalet edhe ndërkombëtarisht, se s'është që na kena më apo shumë hizmetin me ndalë na vetë. Muj me thonë veç që për fund, veç që jam nga njerë thëmë shqyqër që nuk kemi politik monetare, do më thonë që s'kemi valutë tonën, se me një shtetë ka të vogël, me një ekonomi ka të vogël, me pas edhe valutë tonën, kishim pas inflacion në shtatë dhe ma të madhë, edhe devalvim shumë të madhë, me vendimet gabushme qeverisë, që shumë mirë që kemi euro, edhe s'paku valutën e kemi stabile. Është euro, është valutë ndërkombëtare, valutë e fortë, se kemi valutat fortë dhe butë euro, është fatë që kemi euro, edhe është për kretë vendet e rajonit që është apliku mas pari në Kosovë, sepse transakcionet ndërkombëtare, faktikisht shpenzimet të cilat bëhen financiare, i eliminon faktikisht, është ma letë çdo shtet i ekonomive dhe të zhvilluar, bën tregti ose kontrata lidh me Kosovën, për shkak se ka një valutë të euros të fortë dhe është të sigurt në këtë aspekt. Mirë pasoj për gjithë se e kema herët që në aspektin monetar, faktikisht është për shembull muajin e kaluar, është si mas të dhënë statistikore, 6.38% është interesi i bankës sëndrore, për shëdhënien e kredi më i lartë se çdo vit edhe se çdo muaj. Kjo është rezultati i inflacionit, që mund dalë inflacioni edhe. Po është thjesht bizneset përmes kredive zhvillohen në çdo vend, faktikisht është jo joshse, është jo stimuluese ngritja e interesave të kamatës. Është kjo edhe lufta që Trumpi që pe ka me bankën qendrore të Amerikës, që pe shtyn tonkon me ul interesin, bankat nuk dojnë me ul interesin se s'dojnë me shty inflacionin, kështu që është një luftë tonkon të tërheq dy fuqi. Është e vërtetë kjo. Edhe Trumpi mirë, po Trumpi vjen prej botës të ekonomisë, botës biznesit. Po don me investu sa më shumë biznes. Do me investu sigurisht. Mirë, faleminderit shumë. Për këtë këto informata, bile s'mëri të më hish me hitë çmimi i arit, po çmimi i arit është më i lartë se gjithmonë. Po nuk është diçka që po çmimi i arit vetëm 2-3 fjalë më. Hajde shumë shpejt se ora është. Për juve komba mos më hin hak, për 30 sekonda. Momentin ku ka dobësim dollarit, faktikisht ngritet çmimi i arit. Për shkak se në momentin ku ka pasiguri geopolitike dhe geoekonomike, se ekonomia është ndëlidhur me geopolitikën në aspektin ndërkombëtar, faktikisht gjithë investitorët gjojnë shtrej që të investojnë në ori. Sepse ori nuk është kamata, nuk ka as nuk ofertë impruar, se është shtrej për shkak pasigurive politike dhe pasigurive ekonomike dhe krizën tregtare, ekonomike, ndërkombëtare dhe financiare. Ka dhe që ka dush kisha mbush me falë, po... Faleminderit shumë. Kova e kufizume. Sa çmimet po rritën shikus të tashtën... Edhe për shkak të inflacionit, kuptohet. Edhe për shkak të inflacionit. Derisa çmimet po rritën, do të thonë inflacioni po rritet, dhe që i bjen çmimet po rritën. Telkos i ka çmimet e njëjta, edhe na përkrah neve çdo ditë çmimet e njëjta, po tash ka edhe një ofertë që nëse nënshkruani kontratë një veçare, ose nëse veç jeni klienti Telkos edhe paguni Telkosin për një vjetë, në 2 pakot të ndryshme merrni gigabajt falas nga Via e SIM, 3 gigabajt dhe 5 gigabajt falas nga Via e SIM për udhëtim në Evropë me udhëtu si bos me Telkos. E na shihemi nesër në ora 7 mëngjesit. Falat tënde.